Gösteriyal mun soğutunda. Shumë dokumenta, bo bajagjiz, a sen s'kum kuptu? Ama në Gjorgjo është puna, shta e certifikatat i kimi, dokumentat i kimi, kam bet vetëm statusin e biznisit, e në tja vjena emni, si da kujnë ato. A, në në di emni, na mirë kam u bo, bajagjiz, mirë kam u bo. Nuk mirë, shumë merë dhe bo. Veç ke vendos me mbo pare, po mduket, ha? E kam për obligim, une, nuk do t'lo pare gjithjetën fukara atjes është. Edhe une, e kam për obligim me t'najt në vi. Nuk je bashkë vi. Me namaz. Kismet se nuk je qëtashen majim më rokë një farë krize, pak, edhe si shlironam kismet. Kismet, bo vëja gjithë. Qëllam saj? A, besu është. Saj. Taj mu qëllam saj, nuk unë taj. Katër saj? Ha. Dë saj. Hajde. Qëri a kërën, modestje, bo bajacis. Bo na diktojnë, kamuflash, bo. A, jetëm kupta, më në marën në sajsh, më në marën. Jo, saja është e mirë, bo bajacis. Haj, di bëmë logi, baba. E vlata, u lodhe të plejtë? Që di saat bëmë përzhejt, jam njëm ptjek. Po pëqeve nuk e kallish klimën? Qelsin ma ki marë, si ta kalli? Si pe ta ku marë Qelsin? Po. A, A shosëm pun? Shosëm. Hajde, a shkujmë? Shkujmë. Hajde. Ku shkujmë, shtaj? Si me ku shkujmë, shpesh shkujmë. A me taksimetra pa ushal, si dojnë? Qëtar humari, oki? A? Humari taksimetra. Abe, hajde, nësë jesë qonë shpesh, hajde. Qo? Qo? Kada, sabër, kada, vesh ka shtajnë bërzin. Qo është për? Qo? Fajtë e bendytë, fajtë, ote! Do me ndoa pasurin. Se? Nuk është të ndi mira? Jo bre, tha që dishka i ka pa do antra te për të këshia asad. O zoti, shala i dalin. Gjusha bre. Po shpitin fët bre ma ka pru kjo njeri. Interesant bre, prej krejt banesës, vetëm ty ta ka pru shpirtin fët. E ti, a je me mua me Arushën? Me Arushën. Oke, a një mirë. Unë edhe ashtu s'po njëna mirë, janë njëni zoni. Jo, ti veç e rrelo qka jame, edhe veç me no qësh me bu skena. Së da ashtu pun tjetër nuk i, që veç me no me bu na i skenë të filmit këtu. Me them, a në kishta ku edhe mu di shka prej pasurist të vjerit nusës qikës tam? Ju. Ka ta. Veç e di që mu, edhe Benet, o kanaj qëtë ka 2 milion. Denar të maj që të njësë. Euro të Evropës e mos të artë të mërzi. 2 milion euro! Oh my god, sa paret! Ti qëtë shpirë t'i gjyshës, ti qëtë, po ma sa ne shkën t'ju t'i përmenë për ma halë. O, veç rëllet mi qëtë se ma neja,
Me të pan le dele të përmenë, se në ty i ben manif. E marë benin, e marë qikën edhe në kanot. Erdhen. Eureka! Qka ka ndonë? Një mësat vëziti manual. Të qika. Të qika, on. Shpejt, shpejt, shpejt të qika. Okej. Okay. E me dit ju, sa pare të kish qaj baba ja gjis, kur në mozet sa bojt si adoni me to, ha? Aton, atë qitë ty, diqka, ha? Jo, mërë qëfar, të veç ma regjistroj një biznis që aty. Asë më kom ditë kurë, asë qysh, asë tek, kur gjë e gjë. Vesë se jetu full me pronarin e argentaris, meri moj. Meri Merita, Merita e njët, edhe moll një akord që aty. Oh my god, Merita! O, zot, a këna me shqit atën, a o, të këmë të gjitha atën. Une ku me shqit ty, jo, e jam jo, është argentaria. Po të janë ta, po ty, a nuk po dojnë me konsideru këto si biznis familjarë, a? Po na të ndam jemi. Po nësë ma që zonin, bajat! Që shkojnë në komunë, bojnë në kurorë, edhe zonin nuk du me tajnë. Po një me hakia? Po dhe, bash është inë, mu bashku. Ashtë në për një me e gja, më dënë për një me a, është inë me mdoshtë, ha? Që ty, që shpi bjen kjo, a më dënë për një me? Të me katën, a i. Njështë, kjo nga i qëtë. Aleikum selam, baba haji. Sabër, sabër, mi avrat, sabër. Po vish për hirë të respektit. Gjika për ka fjallë sotë? O, qka të donë loqka, o baba haji, qka të donë zemra, të unisë prej gjizës të tavës, ja ku marë cifrin, e deri në shirup të rënda filave të gazi babës. Krej, do me thanë. E që shkallove, baba haji, a din Prishtina që është po doket? Me të tregu të vërtetë në soprano, zymët, zymët. Op, a shiqare, te për zëmta, këto a këto bëgjë zori shkretë se nuk jetohet. Po atë shka, se nuk por i këthemi në të talë? Në vend, në vend. E qesim vota, unë jam për. Edhe unë për. Shumë ide e mirë, mam. Te për ide e mirë, ide e matë mirë s'ke dhonë kur. Po. Ko ma mirë se në të tofë, se do mësë në gjepqeshtë. Ko ma mirë se në gjepqeshtë, edhe bendi bukur, krejtë po. Edhe qika, bre, vesh për qikën e kam, baba haqëre, se u mësu, edhe ka kriju një rrëth këto, ka kriju shëqni, ka budo shoqet vogla, e gjuna, mandej, edhe mi aprish rrenin. Se shpirti mamit? Qka ka gjepqishtëja? Qka ka? A nuk ka atje shoqnia? A nuk ka rretha? E dinti shfarë ambienti që shpirtit knaqet, po gjepqishti metropolësht. Ki ka të metu atje? Qil, qil, mam, qil, qil, qil. Edhe nuk pëmë pëlqenë për i qëto ndasit që pëjbojnë fshatë, qytet, apo kuptonë, nuk pëmë pëlqenë ti. Shumë katastrofë është kjo, shumë katastrofë. Nuk ka të ranu bashkëshorë toja. Valla jo në disponim, nuk e di vetë që shto a zahere funi mujta. O, zotë, zotë, sa letë. Sa letë për në hatë një situatën. Minjë ku shkonë? Nuk jo minjë, sa alë këmë thonë. Zotë, zotë. O, Inge, respekt këmë për toj, ku shkon? Po shkoj mu shtri. Ku? Nu shtri, tha. Mu shtri. Qysh mu shtri, ko, a? Mu shtre, mu kut. Po. O, Inge, Inge, hes se kom një mua bjet të bisedoj me krejt ju këta. Hes të kom. Respekt e Inge. Baba, gjitho. So, fëll, mama, ma shpejt, fëll, so, që ishtë nekë, so. Gjimi, so, asës marrë veshtë. Kur gjo? Jo, kur gjo, më falë, se nuk e di që ka pota. Më falë. Më vërsullë, është o mu? Më falë. Shtejnë, duhet me folë një dëvërtet shumë të madhe. Une, i kumë bëhë do vjetë. Kumë jetau, e në ashtau, e në kështau. Nuk ka përherë shumë merë, e nuk ka përherë shumë keqë.
Bravo! Si Freud i e të folë, shumë po më pëlqe. Qura, soprano, më më krasom ato gjahilat mu. Unë jam print, jam gjysh, jam vjerë, une me gjahilat së të krasohet. Allah pas keme dek, boba i aqis, po mdo këtë që është i të fil mua beti një madim të shkoj të mdo vjo. Ese, ajo është puna që tërkuj, më së nga tëro, ataj më hinë me kjanë tonë, një qënë herë të këmë thonë, po shi qirë unë e, a kuptarën, këmë patë pasuri, edhi, i këmë pasë rendet, edo e këmë që unë i farjetet merë, a kuptarën, që ataj është e? Dhe që se kushtet ekonomike nuk jënë që shka, ti vetë si person je që, dhe më thonë, krejt banesa për një periud shumë shkurt e ka fitur respektin tonë. Ma në fund të pranon, pasuria jemë është pasuria ju, i të dini. Qa është të vërtet? Pa blë s'ko bori. A, jo, ajo ko ka mikaza e sukaza. Jo, kjo, nëjse. E, tash, unë duhet të thomë një të vërtet, vajza jo në vogël, apo qika, si i thoni ju, ka në gjirë logari 1.5 milion euro. Ko? Ben! Gjiki e beset dullën mend? Dhe me thonë, 1 milion e gjysëm euro i ka në gjirë logari, mirë po asë njëherë nuk mund t'i marë ato paret pa e bëhon 20 vjetë. E në asë kush tjetër për familje së nja prek ato pare. Sa din. E dyta, Bjeni, djaliem, ka vetëm 10.000 euro se shkojnë laperavet me balet. A, e lash baletin. Pardje e lash. Po, bile u raftar në atë regjizorin të copa i në bo. Ishtë në në helon ke, di makulaj e kumë raft, e kumë dërmau të raft. Po, e? Po, slujme. Shumë. Liza! Po, baba haqë, fol, shprehu. E, Liza, për ti kom një befasit madhe. Për ta e kom një zarf, a më zarfin nuk da qelish nëhej, da qelish në basi që kujon. Ani, baba haqë, kur... Që, urdo. Kur të ushte, baba haqë, kur të ushte. Hajde tash, a e kom rani në ne, Majki Anton A.K.A. Nasir. Majki Nasir, hajde tash thuje, për ty e kom... E kom nda, 10 milion euro në konto, edhe një BMW 840M Competition i parkun para garozhës Selvirit, edhe i lën rrjedh, që ashtu me lën edhe për veti, për mu, një brabos me balon që aty, veç edhe aj të shpia jam që të posht me lën të balkoni, edhe aj me volon, blom, blom, blom. Kënë e kytë e Selvire, kënë e dollë, blom, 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 blom. Aja, nxerët, nxerët, nxerët që do, qashtu, ama të shohë për mu që. O, gajret, be, me kënë tonë gajret, be. Soprano. Po, po, pahegji. Mu nuk më lejohat që juve të apë dhurata, dhe me thonë ju ini grue e pëmërtaume. Grave gjithë kanë kuror, mu nuk më lejohat, veç se... Dhe një sadakat e tapë, dhe një farfetje, se ndreshe nuk di si të suasim këtë punë. Po, e? Po. Quec me mu? Ti, zotëri Anton, e pranon meritën për grua? Tu i puf se gujnë të shky. Po, se gujnë të shky. Qa din, fmija, qa? Logikonomia. Shukus të ndëruar të debatit të vëkt. Logikonomia. Dhe bleva këtë majbaqin heri. E mora? E mora, po. Qa din, fmija, qa? Dore, në zemrë, ja kemi harru një USB në kry. USB-ja ka qene jem, ja, personalit. Mësarojmë, në këtë edicion speciale kemi pozitën dhe opozitën. Në gjëmë. A, u që? Një dita, i kështë shalaujme. Vesh kërë dollë një keqap. Ne keqapi.
cili për juve këdet ka thonë katedralën pak me këthynjën në nëmë? Krishtina ka shumë sheshe, do të bëjmë disco, qa-qa-qa, do të bëjmë tai chi. Qka je tek në qëtë tai chi se përmë vje keqe me për mene? Se si kryetari i Prishtinës e njës ditën, ha? Shumë interesant. Da, ta, abdes nuk merë, ka po të njësi gjithë. Mis. Wow. Së përnë atë? Qa din, fëmija, qa o logikonomia. A ju kujtohen, Nazi e Shenulli? Eh, fo kthehen. Kësa, e kom një qpuf, ati? Po, ha? Po, a do meni, a do t'al qrej. Po, po, barë. Po, të të më bjëm syrë. Po, të bjëm syrë, në të shumë, po, të bjëm syrë. Po, të të më bjëm syrë. Qa kështu? Qa Allah ish grimo ish bonito. Qa të më thonë, qa të më thonë, kja? Pra t'al t'i njën e të një. Kjo është arsimtari, ja? Kam përshtypje se kam probleme me senzorët elektronik. Kjo mu më ka këshilu nga dhe dyrë. Po dhe po. Ti ke i prasheve, sa hua, i prasheve. Oh. Arsimtari, aman, mama që të vërë të mu. Po, po, po. Të më drejsh që venin të hongë, ven me se hire. Kesh o puna, Allah, kesh. TVN në kanalin 7, në Telkos, në Vala, kurse në krejt platformat e tjera në kanalin 19. TVN gjithandej. Urime, jemi kurorzu! Nuk e di qka që i shtek dhe të mirë pa bërë. Sa urime, që ka një tërë për një hondër. Pari më derë shpirti momit. Edhe unë e hondër. Pari më derë. Urime me kina shirë. Pari më derë. Super. Atere kështam. Urime, shëndet, urojmë barësi, harmoni, sa ma shumë lëmëtori me njëni tjetërin, si di bilbila. Faleminderit. Tash, çdo është më taku diçka. Po, është e vërtet. Soprano, kjo është për ta. Shumë faleminderit. Ka dalë, më e merë me hëz. Soprano, kjo është për ta, oj. Nuk dhe qilisht njerë sa qkojmë të tovaf. A kupton? U kryje. Me kjenë tonë, merë letrën e sopranos të e mbaje. Unë e bërë. Shumë faleminderit, baba Haxhi. Për i mes kom qare për e thonë, se qare për nuk kom, se prej ditës të parë, kërës kom pa, babë Haxhi, e kom di që ti jeni njëri intelektual, njëri madhë, njëri me shpirt pasërt. Ky është Bini, burri jam, a ky është Nexhi, babi ti, kurse ky është Merita, mami jem. Hello! Bre? Që kjo është në ombe, vla? Top. Far topi raket është. Liza është të zonë. Këto, së mu i me ndërhy asone, asë kërkush tjetër. Po shikir zotin që është të zonë. Një sen për du mjë thonë. Nëse diçka e ndodhë qikës temë, unë personalisht i vrasë. Oh. Me bo, me ju qënë zotin. Me që u dorën ta. Me radë, me të ndu diçka. Zotin, largë qofta. Asne jërë. Jo shkatroj. Faleminderit shumë faleminderit. Ti je, qësh është praje fjala e balave që i përshfatit që ti mua betit? Sebeb. Po, sebeb. Dë më thonë, ti je sebeb që unë jëmë rikëthi me Antonin. Edhe ti je sebeb që familia jonë në përgjithsi fryman. Nëjse, fejtje këti mobi e ti. Në bërë shumë merë, në kom qif të shof të lumëtur, të bashkuar, të busqeshur, e tjerë, e tjerë, e tjerë. Gjithës e thomë, unë e sot shkove e morat momorën të karë. E dini? E ne kom vendosë shkujtët ka të tova pak të pushoj. Abdrej, dhe vesh luqë? Po, dhe vaj. Po, qysh ju. Shko zemër. Shko se ka nevoj baba për ty. Shko, mëse le vetë. A, nuk, këtë gjithë baba, më merë kona të raj. O, nuk bërë gjatej, dhe gjukë e gjabe. Dhe gjukë e gjatej. Nëse si do gjithje se, me kënë tonë,
mos ja jep sopranos zarfan, a e di ishte pat për qafallen, pat dalin dark, hani për bashk. O morën vesh. Shumë jetu i thonë, babaj Aziz, do sene që më konvenojnë mu. Nuk ja jep zarfin pamputh, kur bile bile një sabi pa e nis nuk ta jep zarfin. Ndarë ki diskutojmë këto gjana. Rësht kom. A e di që të kom rësht. E di gji, atëre ditën e majra, shkua vone. Rrim, baba haji, se kështu i qitë do mulla. Mos u lodhë. Mos u lodhë se duhet e nështë të shkoj se mpreta e momo po është në duket. Ajo rentakari. Hajde ditën e majra, shkua vone. Ditën e mirë, baba haji. Ama zarfin. Kur? Kur? Ama mori zarfin? Sonte në dark. Kime dal në dark me mu, bile bile. Kime qit, kime postu foto në Facebook pej darke me mu. Me ty? A shkoj ky baba Dimri Katunorva? Baba Dimri Katunorve, shumë e mirë. Me kali, jo me kapral. Baba Dimri Katunorva, me ljub vjen, me dele shumë. Bol bre? Ani? Sen, bala. Të nëzuna? Ehe? Ehe, mi herë të këmë nëzun, të është gjithë të nëzun. Të këmë? Shef, a bënd dy vena ka dhejtë edhe mu shë kepë si për ditë lindje. Shumë, jo, jo, ja, kepë nuk e hanë. Ku është të ke hanë? Shef, Mushe paparona edhe biber me para, po. Ako ma e të shëtësar, t'lukna. Zarfin të jatë njerë, do t'me hongër buk, ta në shkoj më hojmë muka, ta një zarfin. Muka, do t'vyq zarfin, do më t'onë ma jetë. Po, po, gjithë, zarfin yti është. Super. Edhe, një foto ki me bu me mu, me postu në Facebook, pej që t'uritë. Location. Shko me nënë pëjqë të uet? Pëjqë të uet foto në Facebook, pas. Pëjqë pa, ka në kludna. Ti e din që unë e hëm në Facebook krejt elitën intelektuale. Nuk mu i me qitë foto dhe me postu prej që papturës. Munë është munë. Po, ndash zarbi. Pëjqë të uet. Falimirë shumë, falimirë. Foto? E i gotim? Gotim. Shumë mirë. Shumë porta, shumë porta. Ta është veç edhe një kërkes dë gogële e kom, e kime postu një të jalë lëshu specin vetit të në fëtë, kështë një në Facebook. I tim specas. Katër vjetë këm pritë si mi, këm pritë katër, herë 12 muaj, single këm nejtë. Specin në fytë, post, Facebook. Specin, a? Nda që zorfin me ta vonë. Ma zorfin të një kime ma banë. Zorfin ju të është. Okej, a ji gati? Hajmë. Qate, kokas, pese! Ty e të uërë pështë, ta është një më më kalëzu. Ako ma e qate, tash? Edhe një sen kemë më kalëzu, pëse më ke lalë? Se? Apo do në më rikëthi qëto tema? Gjithë më ka interesu me ditë. Okej, se... Një shu që jem, ja? Qatë ko kur më qobet i më në qenë, kujdoj, Aje kishë postu një foto në një palmë me kokosë në dorë të u rezit në ishojt e Azizë.
E une? Nul qen. Në lasht vogël. Hajde kërof në tazës la dëlet. Që? Une? Soprano? Për që ta? Në më thonë e ke lon Antonin. E ke lon për se si ka pas rënët Antonin. Uje, kon përmi pas rënët Anton. Bash mirë, bash, bash mirë. A ma e tash atë zarë, lukë në amazarti. E ke meritu? Falemderi. Me të gjithë po, pres. Qa është kjo? E nderuara Merita, unë e di që je një personalitet që nuk nga render në basparëve. Unë e di që nuk ki e qif ti esh pjesë e estradës, por pjesë e artit mirëfillt. Për taj nuk ka dhe një dhurat kote kote. Ku ka dhurat më të madhe se dashnia, shio e që bapin, më i qitë shumë majones se nuk shkon. Shumë i respektuari në gjdet më zbajdin Qamili pjesa e tretë. A nuk bo, naj qepa, naj sana, nuk... Po të vetë të papë, ka. Aha. Kafe këmë ja helë bu. Kafe këmë. Ky serial mundësohet nga TVN në kanalin 7, në Telkos, në Vola, kurse në krejt platformat e tjera në kanalin 11. TVN gjithandej.